për të mësuar rreth kuptimit të detajuar të përmbajtjes së aktit normativ. Faleminderit, fjala është për ju zonja Voda. Faleminderit zonja kryetare. Siç e parashtruat edhe ju, sot jemi para jush për të diskutuar projekt ligjin pra akti normativ për masat parandaluese në kuadër të forcimit të luftës kundër terrorizmit, krimit organizuar, krimeve të rënda dhe konsolidimit të rendit dhe sigurisë publike, dhe më lejoni që të them që akti normativ ka për qëllim marrjen e masave kryesisht dhe qëllimi i vetëm është vetëm për forcimin pra të masave në luftën kundër terrorizmit, krimit organizuar, krimeve të rënda dhe konsolidimit patjetër të rendit dhe sigurisë publike. Përgjithsisht nëpërmjet këtij akti me karakter të përkohshëm synohet forcimi dhe ashpërsimi i luftës ndaj organizatave dhe grupeve kriminale, pra grupeve të strukturuara kriminale, organizatave terroriste, bandave të armatosura si dhe individëve të përfshirë në krime të rënda. Gjithashtu në kuadër të masave që duhet të ndërmarrë qeveria me qëllim intensifikimin e mekanizmave parandalues, zbulues dhe identifikues dhe goditjen e organizatave kriminale, pra ka qenë dhe qëllimi për edhe njerë i hartimit apo drejtimit të këtij akti normativ. Sigurisht që para shumë jemi në një situatë ku ka filluar në fakt edhe zbatimi këtij akti normativ, pra siç e thatë edhe ju, brenda 45 ditëve, pra i mund të veprojë dhe më pas sigurisht merr fuqinë e ligjit pasi kalon nga kuvendi. Dhe siç ndoshta jeni njohur edhe ju, karakteristik këtu kemi sepse do të ketë një strukturë të veçantë në policinë e shtetit, e cila njihet me emrin OFL, pra Operacionin Forca e Ligjit, është një strukturë e veçantë në varësi pra të departamentit për krimin organizuar, në luftën kundër krimit organizuar në policinë e shtetit, sepse do të jenë dy drejtori kryesore, pra ky departament dhe drejtoria antiterror, që në fakt do të jenë edhe organizmat përgjegjës, si thuash, organet përgjegjëse për zbatimin e çfarë parashikohet në aktin normativ. Në fakt janë 39 nene, pra struktura e këtij akti, ku janë përcaktuar qartë sigurisht qëllimi, vlen të theksohet që hartuesit e këtij akti kanë qenë tepër të kujdesshëm sepse i kanë kushtuar një nen të veçantë sa i përket parimeve të këtij akti normativ, duke garantuar sigurisht edhe respektimin e të drejtave themelore të individit bazuar edhe në parashikimet e Konventës Europiane të Drejtave të Njerëzit, po ashtu siç është edhe parimi i ruajtjes së sekretit e tjerë. Kemi përkufizimet të cilat sigurisht ndihmojnë edhe në logjikën e të gjitha neneve të tjera pra që vijojnë gjatë më poshtë pra që përshkojnë aktin normativ. Parashikohen 3 lloje masash kundër subjekteve të këtij akti, pra kemi dhe një nen posaçëm që përcakton qartë cilat janë subjekte të këtij akti normativ, të cilat janë masa me karakter, pra masa me karakter personal, masa me karakter pasuror dhe ekonomik. Ne shpresojmë që gjithsesi impakti pra i këtij akti normativ sigurisht që do të jetë ai i tolerancës zero që ne kemi ndaj grupeve kriminale, pra ndaj krimit dhe sigurisht ashpërsimit të luftës. Dhe unë mendoj në fakt që edhe në këto ditë të para të zbatimit të këtij akti normativ, nga të gjitha veprimet e ndërmarra nga policia e shtetit dhe Operacioni Forca e Ligjit, është treguar pra hapa konkret apo rezultate konkrete në zbatimin e këtij akti normativ dhe unë do t'ju ftoja sigurisht që komisioni juaj patjetër që ta votonte këtë projekt akt. Faleminderit. Po, faleminderit zonja Voda, zoti Beja, meqense jeni dhe ju bashkëpropozues, keni diçka për të shtuar? Jo, dakord me parashtrimin që bëri Zv.ministre Braho. Po, faleminderit. Zonja Malo, fjala është për ju. Faleminderit zonja kryetare, zonja Zv.ministre, zoti Beja. Në fakt, në kuadër të zbatimit të reformës në drejtësi dhe të ushtrimit të shtetit të drejtës, lejoni them se qeveria shqiptare ka treguar nga dëshmëri dhe një vendosmëri më shumë se kur. Dhe kjo është dëshmuar qartë në punën e intensifikuar për çdo përpjekje serioze mbi parandalimin e krimit, me qëllimin e vetëm përdorimin e pasurisë së palishme për të minuar themelet e shtetit ligjor. Padyshim, i mëshohet faktit se mekanizmat duhet të mbështesin institucionet e reja të drejtësisë, të ngarkuara me ndjekjen penale,
të krimit të organizuar, si dhe të harmonizohen me standardet e procesit dhe së drejtës. Pra, akti normativ përcakton autoritetet kompetente për marrjen dhe zbatimin e masave parandaluese, procedurat dhe kriteret që duhet të ndiqen po nga këto autoritete. Qëllimi i këtij akti normativ, ashtu siç edhe u tha, është ndërhyrja emergjente, por me karakter të përkohshëm në kushtet e nevojës së forcimit dhe ashpërsimit të luftës kundër krimit të organizuar, organizatave, grupeve të strukturuara kriminale, si dhe çdo grupi tjetër kriminal e terrorist, bandave të armatosura, individëve të përfshirë në krimet e rënda, me synim konsolidimin e sigurisë në vend. Kjo ndodh përmes rritjes së kapacitetit si dhe nivelit të zbulimit, të gjurmimit dhe parandalimit të krimit të organizuar, krimeve të rënda, terrorizmit dhe përdorimit prej krimit të organizuar të pronave me origjinë të palishme. Dispozitat e këtij akti normativ zbatohen vetëm ndaj subjekteve dhe pasurive të subjekteve të parashikuara në nenin 5 të këtij akti normativ. Vetëm për kohën dhe kushtet e parashikuara taksativisht në të. Masat parandaluese me karakter pasuror të parashikuara në këtë akt nuk vendosen mbi pasurinë që para hyrjes në fuqi të këtij akti normativ është në proces shqyrtimi gjyqësor, ose për të cilën është disponuar me vendim gjykate në zbatim të legjislacionit penal, ligjit për parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar, trafikimit, korrupsionit, krimeve të tjera nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë, si dhe legjislacionit me financimin e terrorizmit. Miratimi i këtij akti normativ në fakt është diktuar nga nevoja për sanksionimin e marrjes së masave parandaluese me karakter personal, pasuror, ekonomik ndaj një kategorie të caktuar subjektesh, për të cilat ka dyshime ose informacion se janë të përfshira, ndihmojnë ose financojnë aktivitete të krimit të organizuar, të krimeve të rënda, të terrorizmit apo të bandave të armatosura, të cilat përbëjnë rrezik për të cënuar sigurimin publik dhe është i pavarur nga gjendja, shkalla apo përfundimi i procedimit penal, i cili zhvillohet në ngarkim të subjekteve ndaj të cilave të zbatohet ky akt normativ. Në kuadër të koordinimit të veprimtarisë për monitorimin, mbikëqyrjen, zbatimin e masave parandaluese, si dhe me qëllim shkëmbimin e informacionit dhe bashkëpunimin me autoritetet e huaja ligjzbatuese, në të gjitha situatat që konsiderohen të nevojshme për zbatimin e këtij akti normativ, është parashikuar ngritja e Komitetit Kombëtar të Koordinimit për Randalimin dhe Luftën kundër krimit të organizuar. Ky komitet do të kryesohet nga ministri i Brendshëm dhe në përbërjet e tij do të ketë ministrin e Drejtësisë, ministrin e Financave dhe Ekonomisë, prokurorin e përgjithshëm, si dhe titullarët e SPAK-ut, Shërbimit Informativ të Shtetit, Policisë së Shtetit, të Drejtorisë për Parandalimin e Pastrimit të Parave dhe të Qendrës së Koordinimit kundër ekstremizmit të dhunshëm. Nisur nga fakti se Policia e Shtetit është institucioni që ka për mision ruajtjen e rendit të sigurisë publike dhe që në veprimtarinë e saj siguron informacionin policor nëpërmjet këtij akti normativ, është propozuar që pranë këtij institucioni të ngrihet një strukturë e posaçme, ashtu si edhe zonja Zv.ministre e përmendi, i cili quhet OFL, pra Operacionin Forca Ligjit, dhe do të ketë si objekt të veprimtarisë vet parandalimin, zbulimin, gjurmimin dhe goditjen e krimit të organizuar, si edhe krimeve të rënda. Kjo strukturë, e cila do të drejtohet nga drejtuesi i Departamentit të Policisë Kriminale së bashku me Drejtorinë e Antiterrorit, janë strukturat përgjegjëse të Policisë së Shtetit për zbatimin e dispozitave të këtij akti normativ. Çdo vendimarrje e kësaj strukture do të vlerësohet nga gjykata brenda një afati të arsyeshëm. Përparësitë dhe efektiviteti i këtij akti normativ konsistojnë në fuqizimin e mekanizmave identifikuese ose gjurmuese, si dhe në rritjen e proaktivitetit të Policisë së Shtetit. Në veçanti përmarrje në kohën e duhur të masave dhe veprimeve parandaluese me karakter personal, pasuror apo dhe ekonomik, si dhe në goditjen efikase ndaj të gjitha aseteve, pasurive dhe të ardhurave nga aktivitetet të palishme të krimit të organizuar, terrorizmit apo pasurive për të cilat subjektet e këtij akti normativ nuk mund të provojnë lishmërinë e burimit, krijimit apo fitimit të tyre. Përveç të tjerash, në nerin 34 është parashikuar se punonjësit e OFL-s dhe të Drejtorisë së Antiterrorit gjatë gjithë veprimtarisë së tyre në zbatim të këtij akti normativ do të monitorohen dhe do të kontrollohen në mënyrë të posaçme nga strukturat e prore për lishmërinë e kryerjes së veprimeve të tyre dhe tejkalim të kompetencave. Është evidentuar gjithashtu se shërbimi i çështjeve të brendshme dhe ankesave në Ministrinë e Brendshme do të ushtrojë kontrolle të posaçme lidhur me zbatimin korrekt të këtij akti normativ,
i cili në fakt ka një efekt të përkohshëm dhe do të zbatohet deri më 31 dhjetor të vitit 2020. Akti normativ duhet teksuar se nuk synon për afrim me akuis të Bashkimit Evropian. Për zbatimin e këtij akti normativ janë ngarkuar gjitha mekanizmat e posaçme dhe efektet financiare që mund të rrjedhin nga miratimi i këtij akti normativ do të përballohen nga fondi rezerv i buxhetit të shtetit. Për gjitha arsyet e sipërpërmendura, por edhe në vazhdimsi për detajet që do të diskutojmë, unë juftoj të nderuar kolegë që ta miratojnë këtë akt normativ. Është shumë e rëndësishëm. Faleminderit. Po, faleminderit zonja Dralo për parashtrimin nga ana juaj, që duhet të them që ishte një parashtrim i hollësishëm dhe që me këtë rast besoj që u jep mundësi dhe kolegëve që të pyesin për pika të ndryshme të përmbajtjes së këtij akti. Unë po e deklaroj të hapur edhe pyetje nga ana e kolegëve, për njëkohësisht edhe diskutimi, meqenëse se akti normativ është i tillë që miratohet ose jo dhe ne nuk mund të ndërhyjmë në përmbajtjen e aktit normativ. Fjala është për ju. Zonja Dhima se për shkruani më mirë bëjni pyetje. Faleminderit zonja kryetare, faleminderit zonja Zv.ministre për prezantimin. Më vjen mirë që ky projekt ligj vjen në Komisionin e Sigurisë, edhe në kushtet e nevojës dhe të forcimit, dashpërsimit të luftës kundër krimit të organizuar, si edhe strukturave terroriste dhe bandave të armatosura. Unë kam disa pyetje për efekt të zbatimit të aktit normativ në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit është ngritur një strukturë e posaçme e quajtur Operacionin Forca e Ligjit, strukturë e cila është në varësi të drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit dhe e drejtuar nga drejtori i departamentit të policisë kriminale. Ajo që dua të di nga ana juaj, kjo strukturë është një strukturë e re e ngritur posaçërisht sipas aktit normativ, apo është një strukturë brenda strukturës së miratuar nga qeveria për ministrin e brendshme. Sepse dihet që kjo është një strukturë e përkohshme dhe do të funksionojë për një periudhë kohe. E dyta, përsëri e ngrita edhe dje, po në projekt ligjin të cilën e diskutuam dje, po edhe sot në aktin normativ, shikoj që në relacionin cili shoqëron aktin normativ, theksohet që ky akt normativ do të ketë efekte financiare, të cilat do të përballohen nga fondi rezerv i buxhetit shtetit, por specifikisht nuk i jepen efektet financiare. Sa do të jetë fatura financiare si rezultati i zbatimit të aktit normativ? Dhe pyetja tjetër, struktura e posaçme, Operacionin Forca e Ligjit, ka filluar të funksionojë prej disa javësh. A mendoni që kjo strukturë ka realizuar misionin dhe qëllimin për të cilin ajo është ngritur? Dhe ka kjo strukturë një bashkëpunim me gjitha institucionet me të cilat ajo duhet të komunikojë dhe duhet bashkëpunojë për të realizuar këtë mision? Faleminderit. Faleminderit zonja Dhima, besoj që pyetjet janë të qarta. Zonja Vota, juve mund ta shpjegoni mallësisht se si shkuam deri në ngritjen e strukturës OFL, si është bërë rekrutimi i njerëzve aty, sa janë kapacitetet njerëzore po dhe të tjera të kësaj strukture. Pra disa shpjegime që edhe nga pikpamja e përgjegjësive që ne kemi si komision, sigurisht do na interesonin më tepër. Po, faleminderit deputete për pyetjet. Në fakt, unë mendoj që drafti i aktit është i qartë pasi në nenin, nëse nuk e kam gabim, neni 30, pra për strukturat përgjegjëse, citohet qartë që në fakt kjo është një strukturë e posaçme. Do të thotë, është një strukturë e ngritur për këtë qëllim. Pra, do të thotë që si strukturë, Operacionin Forca e Ligjit, e cila është në varësi direkte të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, por që drejtohet, pra nga ana operacionale, nga drejtori i policisë kriminale, është pra një strukturë e posaçme ngritur për këtë qëllim. Dhe sigurisht do të funksioni i saj ndaria mbaron edhe me sigurisht mbarimin e afatit të aktit normativ. Megjithatë, më lejoni të them që në këtë strukturë, sigurisht që pjesë e kësaj strukture apo njerëzit që janë pjesë e kësaj strukture, forcat e policisë, janë sigurisht forca apo ekspert që janë brenda pra policisë së shtetit. Pra për momentin nuk është se kemi marrë, po themi ekspert apo kemi bërë konkurs
kemi futur punonjës pra të rinj policie dhe i kemi tërhequr në këtë strukturë të re, absolutisht, po vetëm se patjetër janë përzgjedhur oficer policie, pra me integritet, me një karrierë shumë të mirë profesionale, pra që janë bërë pjesë e kësaj strukture të posaçme. Pra, po flasim që pjesë e saj janë pjesa, do thoja unë, pra një pjesë e mirë, mos të them më e mira, po një pjesë shumë e mirë që ekziston brenda policisë së shtetit. Kështu që në këtë kontekst, si thuash, policia nga vetja e saj pra ka nxjerrë elementet më të mirë për t'i bërë pjesë të kësaj strukture. Megjithatë, në hetime të veçanta apo të posaçme, siç edhe parashikohet edhe në përmbajtjen e këtij akti normativ, shpeshherë do të kërkohet edhe ndoshta mendimi i ekspertëve në fusha të caktuara, ekspert veçantë, dhe krijohen hapësirat këtu për të marrë pra nga jashtë ekspert të fushave të caktuara. Dhe kjo lidhet pastaj edhe nëse do të kaloj në pyetjen e dytë që ka lidhje me efektet financiare, pra me buxhetin, kjo lidhet edhe me pjesën që sigurisht do të ketë patjetër shpenzime në buxhet që do të lidhet në rastin kur do të merren nga jashtë, të cilët do të paguhen patjetër ekspert të fushave të ndryshme, pra ekspert të fushës ekonomisë, kontabilitetit, etj, kryesisht me fokus pra kur bëhen hetime pasurore, pra që kërkojnë edhe një lloj patjetër edhe njohuri shumë specifike, shumë të mira për të pasur një hetim, do thoja unë, të gjithanshëm dhe të plot, por edhe të suksesshëm në këto raste. Kështu që patjetër që do të ketë një efekt. Nuk është llogaritur, pavarësisht se nuk është llogaritur sakt dhe unë nuk mund ta jap sakt shifrën, por duke qenë se vullneti i Ministrisë Brendshme, po vullneti patjetër i qeverisë shqiptare, është pra jetësimi i këtij akti normativ, patjetër që fondet që do të nevojiten do të jenë në dispozicion. Prandaj dhe nuk është përcaktuar. Po nuk besoj se do të jetë ndonjë vlerë shumë e madhe, duke pas parasysh, pra theksoj edhe një herë që pjesa më e madhe e burimeve njerëzore vijnë nga brenda forcës policisë së shtetit. E dyta, për sa i përket pajisjeve, si mjeteve lëvizëse e tjerë, policia e shtetit në fakt është fuqizuar goxha me të gjitha investimet dhe të gjithë vëmendjen që ka pas qeveria shqiptare. Ju e keni parë që nga viti në vit në fakt buxheti i Ministrisë Brendshme ka ardhur duke u rritur, por edhe për shkak, më lejoni të falenderoj këtu dhe të ndihmës së partnerëve tanë ndërkombëtar, të cilët kanë bërë goxha donacione gjatë këtyre viteve për policinë e shtetit. Apo siç është dhe implementimi me sukses tani në fund i programit IPA me fokus mjetet e policisë së shtetit, ku policia e shtetit tashmë do të pasurohet me një flotë të jashtëzakonshme mjetesh të reja që do të vijen në dispozicion të patjetër jo vetëm këtu drejtorisë përgjithshme, por të gjitha drejtorive vendore të policisë së shtetit. Gjithashtu me vend unë gjej edhe pyetjen tuaj që tha për bashkëpunimin pra të kësaj strukture. Unë mendoj që ne kemi paraprirë kësaj, pra në hartimin e këtij akti, sepse ka një nen të posaçëm, për herë të parë policisë i garantohet aksesueshmëria në databaza të ndryshme. Edhe unë mendoj që pikërisht ky parashikim ligjor e forcon pjesën e investigimit proaktiv dhe me sukses të policisë së shtetit, po kryesisht patjetër Operacionit Forca e Ligjit për hetime të ndryshme pasurore apo ato pra që lidhen patjetër me pasuri të përfituara padrejtisht nga kriminal apo grupe të strukturuara kriminale. Pra, jo vetëm patjetër që bashkëpunimi, por edhe aksesueshmëria. Unë mendoj se kjo është shumë e rëndësishme. Unë mendoj se me këtë ne i kemi dhënë, si thua, frymëmarrje investigimit të policisë së shtetit për të bërë sa më mirë funksionin për të cilin ajo ka. Megjithatë, unë për sa i përket bashkëpunimit me institucionet e tjera, unë mendoj që vlerë e shtuar patjetër është edhe Komiteti Kombëtar. Pra, krijimi i kësaj strukture me përfaqësues të ministrive të ndryshme, pra Ministria e Brendshme, Ministria e Drejtësisë, prokurori i përgjithshëm, përfaqësuesi bie kishim pra dhe agjencinë e aseteve pra të sekuestruara dhe konfiskuara, sepse në një farë mënyrë ky komitet patjetër që nxit bashkëpunimin midis të gjithë aktorëve, pra institucioneve shtetërore që duhet të japin kontribut pra për policinë e shtetit në rastet e hetimeve të caktuara në kuadër të aktit normativ, por njëkohësisht dhe monitoron punën e Operacionit Forca e Ligjit. Faleminderit.
Nëse mund të avjojmë edhe pak shpjegimin e pyetjeve të zonjës Dima, sa vjet keni dedikuar deri tani tek Operacionin Forca e Ligjit? Mund të kemi një shifër? Ta janë punonjës të drejtorisë së përgjithshme të Policisë së Shtetit, apo vi nga drejtori të veçanta nga gjithë Shqipëria? Kur mendoni që definohet struktura, pra kur del urdhri I ministrit që miraton strukturën përfundimtare të OFL-s dhe njëkohësisht dhe vendimi I Këshillit Ministrar për drejtimin financiar të tyre? Se besoj që pyetja e zonjës Dima synonte pikërisht në këto të dhëna dhe diçka të fundit për akseset në sisteme. Është deklaruar që OFL-ja do ketë aksese në sisteme të ndryshme të dhënash të institucioneve publike, përveç atyre që policia I ka të veta dhe që natyrisht I përdor. Kjo deri tani është thjesht deklarative apo është realizuar? Pra, se kemi 3 javë që ka filluar veprimi pothuajse I OFL-s, kështu që aksesi te këto të dhëna është realizuar apo akoma pritet që I gjithë ky akses të mund të përfundohet. Pra timi pak më konkret, meqense jemi në veprime sipër, kjo është ideja. Faleminderit zonja kryetare. E drejtë në fakt, akti normativ në fakt shoqërohet edhe me një sër aktesh, në fakt edhe në ligjore që duhet dalin në zbatim të tij. Dhe përsa I përket pjesës së strukturës, e cila sigurisht duhet dalin me një urdhër të ministrit të brendshëm, Ministria e Brendshme ka përgatitur të gjitha aktet në ligjore që I takon pra asaj të nxjerrë dhe unë besoj që shumë shpejt, ndoshta në mbledhjen vijuese të qeverisë, këto akte do të kalojnë. Pra, si thua është përgatitur paketa, është bërë gati dhe ne do të kemi përfundimisht një urdhër të ministrit brendshëm që do të përcaktoj sakt edhe strukturën pra dhe organikën e kësaj strukture. Dhe me vend edhe pyetja juaj, nëse kjo strukturë pra do të jetë përqendruar vetëm në drejtorinë e përgjithshme apo edhe në drejtoritë vendore, jo, do të ketë degët e saj, patjetër, pra mini struktura të posaçme edhe në drejtoritë vendore, sepse një pjesë të madhe, pra, siç e kemi parë gjatë këtyre ditëve, pra edhe nga veprimtaria e Operacionit Forca e Ligjit, kanë qenë vetë drejtoritë vendore të policive në përqarqe që kanë pasur këtë rolin aktiv pra të dërgimit të formularëve e tjerë. Përsa I përket aksesit në databaza, po, është e vërtet, kjo është një gjë e re, pra, thash është një parashikim I ri. Unë kam informacion që nuk është thjesht deklarative, por ka filluar. Pra, policia e shtetit mund të ketë akses në të dhëna apo databaza të ndryshme ku nuk ka pasur akses më parë. Të paktën ky është informacioni që kam unë. Mirë, faleminderit zonja Voda, pyetje të tjera nga kolegët, zoti Braho dhe pastaj zonja Gjobrea. Unë nuk kam pyetje, do të shfaq disa mendime lidhur me aktin normativ. Natyrisht unë e vlerësoj vendimin e qeverisë në nxjerrjen e këtij akti, të cilin e konsideroj të rëndësishëm. Dhe justifikohet plotësisht në kushtet e emergjencës, të shpërsimit luftës kundër krimit të organizuar. Krimi I organizuar, pa dyshim është forcuar, ka shtrirë aktivitetin e tij, është sofistikuar, është bërë I rrezikshëm, kështu që një shtet serioz apo një pushtet serioz duhet I përgjigjet me të njëjtat mjete. Ky akt do të shtrijë veprimtarinë e tij në kontrollin e pasurive të vënë në rrugë jo të ligjshme, me burime të dyshimta, dhe janë strukturat e tjera të shtetit apo organet e tjera të drejtësisë, të cilat kur do të konstatojnë që ka paragjallësi, ka shkelje, ka kriminalitet, ka persona që kanë futur duart jo deri në bryl apo deri në krah, natyrisht që do të veprojnë. Duke I thirrur kujtesës.
unë do të theksoja se nuk jemi ne të parët që aplikojmë masat e jashtëzakonshme në luftë kundër kriminalitetit. Italia në vitet 80-90 goditi mafjen, ishte për rrezik për shtetin, po me tilla masa. Shtetet Bashkuara të Amerikës pas ngjarjeve të 11 shtatorit miratuan një ligj që në dukje prekte lirit themelore të njeriut, ligjin patriot. U kujtohet, e dini shumë mirë, i cili u përdor në luftën kundër terrorizmit. Kështu që edhe ne në kushtet e kësaj emergjence, luftës kundër kriminalitetit, kemi zgjedhur një mjet i cili ka efekte. Është emergjent, ka efekte përkohshme. Këto janë dy kërkesat kushtetuese, të cilat duhet përmbaj një akt normativ, dhe cilat akti plotëson. Unë çuditem me një gjë, nuk e kuptoj. Alarmin e opozitës, edhe të krejut shtetit, se po bën grushteti Edi Rama. Është absurde. Si mund të bëj grushteti Edi Rama kundër vetes tia? Grushteti bëjnë struktura tjera, bëjnë forca tjera, ta opozita i organizon grushtet e shtetit. Është qesharake. Përse do bëj grushteti maggioranca? Për të marrë pushtetin? E ka. Kështu që është jo vetëm qesharake, por është edhe një lloj justifikimi. Unë jam këtë deputet e vjetër këtu dhe kam qenë prezent në 2 raste kur Sali Berisha ka tentuar të bëjë grushteti. Nuk e bën edhe një herë, nuk e bën grushtin e shtetit ai që është në pushtet. Ai që është në pushtet, se grushteti do të thotë marrësh pushtetin me dhunë. Tjetër, grusht kundër shtetit. Si mund të bëj maggioranca kundër vetes saj? Ka që thjesht është logjika. Zonja Zv.ministre, ju bët një paraqitje dinjitoze të aktit, unë kam një merak. Bëni kujdes për modalitetet dhe procedurat e aplikimit të aktit. Do të jenë shumë serioze, shumë të goditura, me qëllim që edhe të mos e diskreditoni zbatimin e aktit, por edhe të jenë të studiuara. Kam biseduar me ministrin tuaj, për një rast ishte flagrant edhe. Kjo është porosia ime dhe i ftoj tërë kolegët të votojnë. Faleminderit zoti Braho për fjalën tuaj, zonja Gjebrea dhe pastaj zoti Zeneli. Faleminderit zonja kryetare, faleminderit zonja Zv.ministre për prezantimin e detajuar të këtij projekt ligji shumë të rëndësishëm që kurse tha edhe zoti Braho, po edhe ne gjithë e kemi thënë në të vazhdueshme, i jep një dinamizëm luftës kundër krimit organizuar dhe një domosdoshmëri për një intensifikim të kësaj lufte. Kështu që e përshëndes edhe padyshim jam në mbështetje të këtij projekt ligji. Kam disa merake të vogla që doja shkurt pa ju mbajtur shumë kohë. Këtu thuhet që është një ligj në kushte emergjence, pra çdo gjë është në funksion të kësaj gjëje. Po nga ana tjetër, në 2-3 momente në nene të caktuara nuk reflektohet kjo gjë. Dhe konkretisht, për shembull, nëse flasim për, po themi, Komiteti Kombëtar i Koordinimit për Parandalimin e Luftës kundër Krimit të Organizuar. Ne në fakt dje kishim një seancë dëgjimore për sa i përket agjencisë për sekuestrimin dhe konfiskimin e aseteve kriminale dhe komiteti është edhe aty një pjesë e punës së kësaj agjencie. Tu thuhet që blidhet të paktën një herë në 3 muaj dhe paraqet raport periodik Këshillit të Ministrave. Përsëri, do doja që ta shikojmë
do të kemi kohë që të flasim, po mendoj që nëse ne flasim për 12 muaj, i vete që mblidhet vetëm 4 herë gjithsej ky komitet. Nuk po them që duhet patjetër me domosdoshmë të mblidhet kur nuk ka nevojë, por mendoj që në kushtet që ne kemi një sulm frontal kundër krimit të organizuar dhe ky komitet merr një rëndësi të veçantë, duhet parë që të jetë një komitet funksional që vërtet mendimet, sugjerimet apo çfarë ai do të propozoj të jenë gjëra të cilat do t'i japin një vlerë të shtuar të kësaj përpjekje. Kam një merak në fakt që do doja që 2 fjalë, mbas edhe për ta shpjeguar, ndoshta edhe kur të flasim për të kalojmë nen për nen, tek pjesa e organizatave për mbrojtjen e drejtave të njeriut, i kemi dëgjuar, disa kanë meraqe, do ishte mirë që këtu të kishte një komunikim, ndoshta jo sot, po gjithsesi, mbase për sa i përket ku çfarë ky projekt ligj parashikon dhe pse ne jemi të kujdesshëm që shkelja të drejtave të njeriut nuk është një problem në lidhje me këtë ligj. Dhe këtu ka nevojë që të kemi një detajim apo një komunikim të detajuar. Nuk e di tek komiteti këtu kjo është pak edhe kjo e detajuar tek qendra kundër ekstremizmit të dhunshëm, nuk e di çfarë kjo është një qendër në mos gaboj unë e qendra ekselencës, po, e cila kanë akses ata tek dhënat e policisë, tek database e policisë, nuk kanë, është më shumë me karakter parandalues në mos gaboj unë. Gjithsesi, thjesht shumë mirë që e keni futur, po doja ta dija që konkretisht çfarë mendoni ju që mund të japi një vlerë të shtuar kjo. Nga ana tjetër, këtu flitet edhe për pjesën e SHKB-s, pra kontrollet e posaçme etj. Nuk shikoj që të ketë këtu një akt në ligjor apo një udhëzim të përcaktuar dhe këto dhe afatet kohore, ndoshta procedura, jam dakord me zotin Braho që tha që duhet të kemi kujdes që të kemi procedura të sakta, dhe mbas edhe këtu mund të konsiderohet një përmirësim i nenit për sa i përket procedurave se si do t'i kryejnë këto, sepse është shumë e rëndësishme që ne të jemi shumë të qartë dhe të mos minimizohet gjithë puna e mirë dhe ajo qëllimi i mirë që ka ky projekt ligj. Nga ana tjetër, këtu ka dhe një gjë që tek neni 29 që bëhet fjalë për ndoshta përsëri edhe një herë kjo do të jetë subjekt i diskutimit të një seance tjetër, po detyrimi i deklarimit të pasurisë. Këtu janë afate të përcaktuara për te 2020-s, ndërkohë që ju thoni që ky projekt ligj do të jetë brenda 2020-s. Duhet fare dhe se si lidhet kjo, unë nuk jam juriste, mbase ka një kuptim që afati shtrihet deri në 2021, po ndërkohë e gjithë logjika është për periudhën kohore gjatë vitit 2020 dhe jo më tej. Neni 34 Neni 29.2. Po, neni 29.2, po, deri më 31 mars të vitit 2021, etj. Deklarim i pasurisë. Dhe e fundit ka të bëjë me atë që do të kisha dëshiruar që në këtë seancë të kishim edhe drejtorin e policisë, mbase mund të jepte disa informacione shtesë, do të jetë një leadership gjatë këtij projekt ligji dhe që padyshim ju keni patjetër atë aspektin politik, por mendoj që mbase edhe ndoshta në një seancë gjimore, zonja kryetare, të mëvonshme, mbasi dhe operacioni të ketë treguar disa rezultate, do të ishte mirë që të kishim edhe disa informacione më shumë dhe se si perceptohet dhe se si është puna në terren, që nuk është, me thënë vërtet është një punë e vështirë dhe unë jam në mbrojtje dhe duke u solidarizuar me gjithë punën shumë të mirë që bëjnë oficerët e policisë shtetit dhe që janë shumë herë jetë atyre është dhe në rrezik në luftën frontale kundër krimit të organizuar. Dhe një herë ju falenderoj për gjithë punën dhe ju uroj sukses. Faleminderit zonja Gjebrea. Ne në fakt sot kemi ftuar përfaqësuesit e 2 ministrive, Ministrisë Brendshme dhe Ministrisë Drejtësisë, për faktin e thjeshtë se akti normativ ka si propozues pikërisht këto 2 institucione qendrore. Ndërkohë që drejtorin e përgjithshëm të policisë apo funksionarët e tjerë të lartë policisë së shtetit, ne mund të trasim patjetër sipas përgjegjësive që na lejon rregulloria në një kohë të dytë për të kuptuar edhe impaktin e zbatimit të aktit normativ. Por sot jemi në detyrimin që na ngarkon Kuvendi i Shqipërisë për të miratuar ose jo aktin normativ,
unë e theksova në fakt që ne nuk hyjmë në përmbajtje të aktit, dhe kjo është veçoria që ka një akt normativ, është një instrument në duart e qeverisë, dhe pastaj ato fuqinë përfundimtare ja jep parlamenti, por ai fillon dhe vepron dhe vazhdon si i tillë deri në momentin e fundit nëse kuptohet miratohet nga parlamenti, sepse parlamenti është i vetmi që mund t'i humbiste fuqinë dhe kjo është e drejta që kemi. Të vijojmë të japim të vazhdoj të veproj ose jo, ndërsa në përmbajtje ne për ne nuk hymë. Dhe unë besoj që të gjitha konsideratat që ju bët në fjalën tuaj natyrisht do t'i shërbejnë përfaqësuesve Ministrisë Brendshme kryesisht që bashkuar edhe me fjalën e Zotit Braho, ato të jenë të kujdesshëm në zbatimin e ligjit dhe natyrisht dhe të funksionit të tyre organikës. Tonë aty që SHQB-ja do të jetë institucioni që do ta monitorojë zbatimin, por kuptohet që ky monitorim do të jetë brenda të agrave që ligji i njeh SHQB-s, pra nuk mund të tejkaloj detyra konkrete që ligji i njeh. Megjithatë, ne kemi të dy zotërinj të ftuar, edhe zonjën Voda dhe zotin Beja, dhe besoj që ata mund të japin një përgjigje duke qenë që edhe formimi i tyre është jurist, edhe kjo mund të vlejë pastaj më mirë për të gjithë. Faleminderit. Fjala është për secili nga ju nëse dëshiron. Po, atëherë unë do ta filloja me pyetjen e parë të zonjës Gjebrea, e cila lidhet